veten në një kuti Pandore, do merrje midis Nestit dhe Mirit. Kë do merrje ti? Ty. Jo, midis këtyre të dyve. Unë jam. Se për mua e di që do marrësh. E, për mua e di që do marrësh, po. Këta të dy. Duhesh i dorë, duhesh i dorë, duhesh i dorë. Për mua e di që do marrësh, po duhet midis të dyve. Ej, ishte shaka, ishte shaka. Po jo, unë e di që është e vërtetë. Po jo, po dhe dramatizojmë çik tani se u bëm shumë serioz. Jemi në kuadrin e lojës. Meqenëse këta ishin dy fituesit e Jemi brenda lojës. Do marr mirë. Okej. Shumë. Flet, quhet. Do marr jote. Do rrezikosh edhe ti. Jo, do rrezikosh ti se i pas këtë goca kundër. Okej. Po rrotulloj. Unë Pandor, po unë ku ta gjej. Tani pysun, ë? Inshallah. Po ba, Ilir, apo Jo, Ilir do lush? Okej. Po, okej, po lush shpirt, ë? Okej. Uf, më ikë. Ilir. UEFA. Mendoj mirë bir. Myte. Po. Mendoj mirë bir. Myte. Jo, si të duash. Unë e kam pyetjen po. Kam një pyetje të bukur. Atëherë. Qa mendon ti për ndarjet që bëri lideri të buxhetit? Po, Ishin të drejta, ishin të padrejta. Më thënë, dhe argumento. Si mendon që i ndau buxhetet lideri i Ata shtëpisë? janë që cilësovi. Si? Që ju dha. Ata nëntë që cilësovi. Ata nëntë, po. Ishin të drejta, ishin të padrejta. Kush nuk e ka meritu, kush e ka meritu. Në këtë Vrenozi duhet sens. të hynte se që 120 kile Duhet të hynte. nuk duhet A, nuk duhet të hynte. Nuk duhet të hynte Okej. se që 120 kile. Tani je me regjim. Dhe kështu që Vrenozi do më bënte në Okej. Do më bënte në O Ilir e ke se ke myt. A ju mendoj të më bënte Ilir e ke myt fare. Bravo. të rinë Ilir, bravo të qoftë Ilir. Po, Ilir, nga ato nëntë, vetëm përveç tyre të dyve, të gjithë të tjerët kanë menduar për ne që ngelëm pa buxhet, se e shpërndan buxhetin e tyre, kështu që Bravo të qoftë Ilir. Edhe cigare më dha. Ilir, bravo. Nuk është atë unë. Dhe me thënë, e zgjodhëm mirë liderin tonë. Do të rregullosh ti. Ata fillojnë për dy?